Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotrin, për shëndetje, ndjekim prognozën e motit në televizionin shqiptar duke analizuar formacionet barike në nivel europian. Mes dhe umbetet i trazuar nga një vorbul ciklonike, cila në ditët në vijim do të intensifikohet për shkak të ndërveprimit të dy masa vajrore të cilat priten të sjellin rreshtje intensive edhe në territorin e Shqipërisë. Pra për orët në vijim në vendin ton, moti do të jetë me vranësira të cilat do të pasohen nga rreshtje shiu fillimisht në jug të vendit duke ushtrir drejt zonës veri perëndimore. Temperaturat psuan rënien në të dyja vlerat. Në zonat malore -1.8 grad, zona qendrore 6-14, në Bregdet 7 maksimumi 14 grad Celsius. Kosova për ditën e mërkur moti do të jetë me vranësira, rreshtje shiu dhe rrebeshe. Temperatura do të jenë me rritje 1-4 grad në mëngjes, gjatë ditës 4 maksimumi 6 grad Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin ton do të kemi përkeqësim të motit. Pjesa e parë ditës do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu mesatare. Në mbrëmje priten rreshtje intensive me stuhi në zonën në veri perëndimore dhe rreshtje bore në veri. Temperatura do të jenë me rritje në të dyja vlerat. Si do të jetë moti në rajonin e Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, ju lënë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.